Që të tjerë që kanë hongër, i ka hongër këtë deri në fund. Ato çka ata s'e kanë bo, ose e kanë bo gabim, ky e ka trefishu, o, ose mosbomjen, ose bërjen gabim të gabimeve të tyre. Shih çka thot për vizitat që i kanë bo presidenti ose udhëheqësit e qeverive të kalume. Njëjtën punë e bën vetë. Kështu ka thonë për bisedimet me Serbinë. Këta po bisedojnë me Serbinë, unë nuk bisedoj me Serbinë. E ka ranu hala më shumë. Çdo gjo që e kanë bo ata pak, ky e ka vazhdu, e ka trefishu, e ka dhetëfishu. Pra, ky ka ardhë në pushtet duke i shajt të tjerët për me bo gabimet që i kanë bo ata, për me bo gabimet hala më të rona se i kanë bo ata. Kështu që... Dorë zemrës, Zeqiri, asociacioni nuk ka bërë asnjëherë. Ky e ka ranu pak më shumë. S'e ka bërë? E ka ranu, as ata s'e kanë bërë. Kanë bo. Jo, as ata s'e kanë bo. Është mirë me u... S'e ka bërë zajednicën. Po, as ata s'e kanë bo. Kanë bo. Jo, është, është interesante As ky nuk e bëri dot, se as ata s'e kanë bo. Që do ta bëjë, jo sot jo nesër. Bile, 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 bile. Jo, jo. Ky ka thonë se është pushteta e pesë zgjedhur, mund ta bëj, por nuk e ka bërë. Bile, bile, ky ka thonë që flamurin me lora, flamurin me lora, as në zyre nuk e lënë. Tash flamurin me lora lënë zyre. Po. Bile, bile, ky ka thonë, me ardhjen time në pushtet do ta bëjmë bashkimin kombëtar. Tash thotë valla s'po m'le kushtetuta. Lebre se krejt, po krejt, krejt. Po kjo nuk do me thënë që në tema ato ato A pe e duhet për hir të Jo, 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 ata po për qef temin i bia. Po zonja Ajdari, reagoni, reagoni. Po shi, mos u jesh. Ama nuk Këtë pjesë e fundit s'ke nevojë me thonë Duhet me ardhë me votën e popullit. Po, Ky është kryeministër në detyrë. Është mirë me u qartësu që është mirë, është mirë mos me premtu që nuk ekziston në fjalorin e tyre. Ju ndoshta, po se termi ju, jo se jo, po veç aminin të një politikan i cili merr vendime pavarësisht sa të vështira e sa goditje ka marrë gjatë kohës që ka bërë këtë që ka bërë në veri, do me thënë janë ah, dy ndryshime pozicionesh drastike. Këtë po, duhet ta themi. Në Kosovë, e Fatime. Jo, Kosovë ka qenë. Në Kosovë, në hartë Kosovë. Hartën e kanë policia në jo, krah moj. Jo, qaty qaty është veriu, veriu s'ka ka me shku. Veç ti s'ke me shku. Ka ardhë koha që duhet me çu policinë. Se pa të marrë me çu pak ma nej, aty nuk lëviz megja aty. Veç ti s'ke guxu me po shku aty. Po mirë që ta deputeta kanë qenë qeveritë e kalume në parlamentin e Kosovës. Për me marrë një vendim për me hi anena, si kanë ardhë këta në parlament. E keni që atje që nuk të pret nashta qaj kryesori, e që herë do kur do ka me u kthy edhe me të prit, sepse ata bashkëpunojnë me bashkë secilin që ka mbështetjen popullore. Oj Fatime. Ose qytetarëve, mos me përdor termin popullor. Po se zonja Fatime. Po, e kushdo që e ka mbështetjen qytetare, atëherë do t'i takojnë edhe ata atje. Po, Veriu, jemi. Këto të shijat i marrë kriminelat serb, jo, jo populli serb, po kriminelat serb, aty ku ja kanë frikën? Atyre që ja kanë bo luftë. Jo, kriminelat serb ja kanë frikën jo, bashkë gjithë secili që ka zënë fuqin edhe i qeta njëna Dhe kriminelat serb nuk ja kanë frikën Albin Kurtit. Bash prej sulmin Banjske kënina kanë me menu dy hera kanë po me le sulmin Banjske se Albini s'ka pas push në krah me shku në Banjska. Pa të janë policia që që 20 vjet janë polic, janë trajnu në Shtetet e Bashkume të Amerikës, e në Angli, e në Gjermani, e në Turqi. Jo bash bash le që shku dhe që u patën mësu me istin bashkë të babës nuk kanë me ardhë. Jo bre Fatime, këtë gabim e ki. Jo të garantoj që s'vijnë bash bash. Kujne? Shumë interesant që tyne që janë konë luftë. Qysh ja panën atina zotnis që u konë luftë drejtorin e financave, drejtor të financave në Leposaviq. Që drejtor të financave? Që ati Skënderajt e para. E, po, qysh, ata s'kanë ditë me menaxhu, do është me çu një menaxher. Me çu kamionat 20 tonsh në autostradë me tender. Blerim. Qysh u bo, qysh u bo, që ja kanë frikën atyre që ja kanë bo luftën, ja kanë frikën në Po, Gjakovën tem. Po. Qysh u bo që Radojçiqi i heqi vetë ato barrikadat që i kishte vendosur mbi urën e Ibrit? Po Albini u mor vesh me to. Jo, në kohën e Haradinajt ndodhi kjo, vetëm pyetje po bëj. Si ndodhi që ai i heqi vetë Mos e mor vesh në zyre ose te ai restorani ku kam pi kafe. Po, Blerim. Zoti Ahmeti, ai ka, jo, jo, mirë, Sa vet ka ai ka thonë, tërhequr, ai ka thonë kush e që ky Radojçiqi o dikush e pytet për verin, ka s'kum pasur thonë unë. atje mandat Arbe, plot. Sa për analizë. O zoti A kum Blerim. thonë unë, a ka thonë ish kryeministri, i cili e ka taku edhe në zyre, edhe kafeve të Prishtinës, e sipas dove që unë nuk ju za fort besë, kanë thonë që u konë edhe taj, në ka dytë atje, në qatë villën e famshme kanë nejtë, aty zotin që ka thonë nuk i za fort besë, po pi zo këto fotografi që i kum po. Qaj ka thonë vetë edhe në emision aty, Slobodno Srpski, Ta i zotnia që ka në gazetari, Kush ka qenë? Kur bashkëpunon me, a po po ai vetet në veri, edhe unë bashkëpunoj me ta. Tash unë s'po tham, Zoti, prandaj, zoti që kjo Gashi, a jeti bën një përsa. pyetje, a- Ahmeti? Po. Me bo Edhe qysh ju propagandën me paska- kalu bashkë ashtu nuk nuk me bo. reago, pra. Më fal, zoti Gashi, ama duhet me më dëgju. Qyra propaganda? A ka qenë një i dytë i i listës srpska ministre i Albin Kurtit, cilin Albin Kurti e ka livdu. E vërtet. Shoku i Radojčićit, Milan Rakic që ka hëtë po lunë rol pozitiv në barikada. Kryetar, E çka po kthesh edhe shumë ma propagande? Halel, halel. Jo shumë. Kujna pe shet Një pluhti? vjet, jo shumë. Kujna një ti pe vjet. shet propagandë Një qitu? vjet. Qëve zoti Gashi, vjet. duhet me konë shumë i paftyrë, Një vjet. mu mundu me alot Ane, mos u këqijat vde. dikuj tjetër. Ane, ane. A din? Po, po. Sepse zoti Kurti për Goran Rakicin ka hënë po lunë rol konstruktiv në barikadë. Që ja ka qu formula, jo E koalicion. Radojčići atëherë, thonë, është. as nuk ka qenë ka në thonë. listën zë, as nuk ka pos e, e, Bajska, Po, burri as mirë, ka, as ka apo. pos aktakuzë. U kon burri mirë, apo? Hiq nuk kon burri mirë, pse ti? Që hiq burri mirë që, që po ma shton. Jo, po ta shoj ato që s'ki qef me ta shoh. Zoti po ta Goshe, kritikoj, që ato që janë Zoti burri mirë. Po Goshe, ja, nuk e nuk e kritikoj. Zoti Goshe, Kjo është e ultë, e ultë Zoti është kjo Goshe. Gashi, e Jo, ultë. se kjo më tha Ja, si ja, Ajo është, ajo është po ty Kjo Skënder shumë- Beg, shumë ma, po mos mos e s'ki drejt me fol ti po sa hiç. Zoti Goshe, ti po aludon në Haradinën Pa, po ty është, po ty është, ti histori, more. Në veri. Apo? Jo, thash si besoj. Me një los se cilin njeri që i ka vy që ti shteti që ti Ta vend. dëgjojmë Zeqirin, po, thuaje, thuaje, Unë thash artikuloje. ati që ka thonë si besoj. Haradinaj, edhe në veri, edhe në Roshk, edhe në Beograd, le të shkon ku dëna, dikush është Ramosh Haradinaj. Ai është.